kthyem prej publicitetit, u rikthyem prej publicitetit, faleminderit Urdo. Se sta thashi parën dhe... Më thuj. A dhe baterin, blie e burë dhe le name. Po blie e burë dhe le name, le name. Cilin baterin, më? Le name, ate a që i bie kjue. A, baterin? Je. E pse ta bleun? Se mos e bërë aeroportin e, aeroporti vazhdo tjetë të redon, dhe. Po punohet, dhe, po punohet, aeroporti të bërë. Po punoj, më po punoj. Kur të mëroj në aeroporti, do blej baterin unë blej. Do ngelesh pa bateri fare di. E dhjunat. E pranove! E pranove që do ngelemi pa aeroport, dhe me than. Jo, re, jo. Aeroportet do kemi 4 pjesë. Kur të bëjmë aeroportin, do blej unë baterin. Për sa ko tjetë 3D aeroporti kuksit, edhe unë 3D do e kemë baterin. Tërë do të vi. Bam, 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 bam. Tërë do të vi, të shpim. Tërë do të vi mu? E. Dhe gjo. Me gjatë e pritë ndryshime. Dhe gjo, Ismet, se ka thënë kryeministri, kur të jenë zgjedhjet, 100 kuksian nga Londra në Kukës do vinë me... Parate? Obeyan Airways. Me parate? Dhe... Kur të vi koha do të themi? Kur të vi koha do të... Ne keni sekret ju, se me qëfar para është do vinë. Po ja do të qarëm në gjithë ju, se kërkoni qarimi për shdo gjë. Jo nga ka ardhë vaksina, jo nga ka ardhë kjo, jo nga ka ardhë ajo. Mu e prejtë vaksinën me të vërtetë, digjë ati nga ka atë vaksina, kush e soli vaksinën? Si e se të dje. Ha, ma thuj. Se do të va themi juve. Asti se të regojnë mu. Vaksinën nga kanë sija vetëm për një arsye Ismet. Ha, ma thuj. Vetëm se kemi kryeministër Edi Rama. Kaq. E, vazhdo tani me emisionin, vazhdo. Vazhdo me emisionin, e ka sija privatisht, a i do më thonë. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Luaj personalisht, mduke se kështu e tha dhe mbrojmë në emision. Me gjore, unë kam mendu se do të ketë ndryshime, duke parë këto partite reja, që kanë dalë. Ka mendu se gjëra do fillojnë ndryshojnë? Jem, po mira edhe partitë reja do të... Partitë reja duke se përrejtë si gjurë për të partive të vjetëra. Haj që mira, e? Po, e mbanë mëndi se qëfar bëjmë para zjedhjeve partit? Qa bëjmë para zjedhjeve? Bëjmë për... fushat elektorale. Ne punojmë ata... Ata? Partisë demokratike bëjmë fushat. Këshu e shë, po? Pra të më thanë shpërndaj thas mjeli. Po punë e shëve qo. Dhurata, kutime gjinsa, ma i mëndi janë shpërnda. Qa nuk e shpërnda? Po mirë e mirë. Në fushat elektorale. Po ka rikur këto gjera Ismet, ishin dikur këto. Po e ka fillu këtë tritë, po? Kushe? Kjo më një smathurje, që e ka ka emrin kjo. Edhe kjo me shpërnda dhuratat, u kujtova se përna vjeni politike re, përna vjenë ca një strime, ide të reja. Prap duke shpërnda dhurata për e zjedhjeve. Duke e qënë ndihma, ndihma. Duke shpërnda ndihma. Tek ca shtëpit për mbytëra. Ma shiko pak, kush ka dal, ka dal. Rudina i dali, bashkë me Gretën që ka dhuj. Ja, re ti s'me da se... Rudina Hajdari dhe Greta Cikadhi. Mos fola shu se t'gjith nga njerë... Si, të gjith nga njerë, qa? E, jo vetëm ajo, të gjithë. Si jo vetëm ajo të gjithë, që përdajmë dhima e t'gjithë? Jo, jo, që thua që ajo ka dhi... Greta ka dhi, ha? Po të gjithëm, nuk e se be për... Se, ti ke dhi, mo? Po, tani, me raste, si na vjene, ku ta? Si me raste, ata dhejt, o i ke, o si ke? A, dhe i këshu thua dje. Po pse kuj? Bagë ti, herë se më ngatrove, se më ndove... Se... Bagë shtro dhimo, le! Shpo e kuptove ti? E kuptova, e kuptova. Me siguri do t'u ke qua në i qik qumë është dhije. Qumë është dhije? Lesh dhije. Lesh dhije. Se kjo pun ka mish dhije, e kujdes se ti më duke si... Si shuhet ajo dhije... Se si më duke shti ka i herë kuj fletë. Nese, Greta dhe... E... Kanë shpërndarë, po e diti ku është kandidate për deputete Rudina Hajdari, mo? Po në Tiranë, da jetë, jo. Me është, ku është? Në Elbasan. Ta është një pytje ka, mo? Që lidhje ka Rudina Hajdari me Elbasanin? Jere se dhe unë e di që është nga Veriu me origjinë. Po? Ka studiua në Amerikë, ka studiua në Elbasan. Aha. Se di unë. Dhe ku shë përkera Rudina Hajdari? Amerika. E ku e ka ambasadën e Amerika? Eee, te rrugë Elbasani. Exact. Me qenë se ka ambasadën te rrugë Elbasani, dhe e ka zgjedhë Elbasanin, themun. Po ma i darin se na qatë kokën. Ku shfolje? Regia. Por e se mund duke si zeri njohë që mua i svet. Ti mund t'je duke si zeri njohë, mund të thënë vërtetë mund duke si zeri frikshëm. Por e më prej gjojnë nga gëzimi mua. Nga kush? Nga gëzimi, ti jetë ngritur valë t'ua. Bua nga hidhërimi. Ecë një meskaletën. Ja. Ajde. Vazhdo, mos e bejt dy shpjallën Ismet. Ismet. Po, vazhdo, po kjo... Rudina në Elbasan. Ju thash bol me Rudina i darin
se na qat kokën. Mose bej dysh fjallën po thjeme. Këtë fut me atë, në gjo. Me të zini edhe një postim të fundit, nuk përja sa me amni në hajdarit. Me të zini postim të fundit. Qa thot? Nëse ke mundësi më të dhurosh për fushatën të Rudina Hajdari.al. Ka vendosë të më thonë që tjetë në Elbasan, nëse e nga qako Elbasanit tëftoj të regjistrohesh të Rudina Hajdari.al dhe me njëherë do të kontaktoj për një takim, takim personal, që t'jesh pjesë e ekipit, nëse e gjithë, sugjerojë të vidje minjëve që njënë qako në Elbasanit. Rejsve të njësë e kuptova. Po shumë bukur kjo, nëse ke mundësi të dhurosh, kontaktoj të Rudina.al. Një gjithë kuptova. Urno. Tani që po shpërndan dhe dima, apo po mërë dhe ndima, vase? Këmë bëri konfuzë dhe mund. Se kjo këte i shpërndan dima, këte i kërkon dima. Po qëfë se kërkon dima, pëse shpërndan dima? Mbaja të dima që shpërndave? Do qërë të tanë ata fshatar që morën dima, të ashtë ti qërën në ndima Rudinës. Jere. E? Jere. More, një ndë një që të ketë lekë që mund të ndimoj këte Rudinën. Ure, ka plota shu, e? E? I ka plota. Po më gathuj, po t'ja sugjerojmë në një që mund të ndimoj. Po e janë e këto gjyqtare që s'ka ngaluar vetingun t'i smer. Se nuk justifikoni do t'pasurin, e da da ka lege, plot. Eee, gjyqtare që, nuk, që i dinim lek tepër. E, e. E. Më t'ja sugjerojmë në dinës në një nga këto gjyqtare e vetingun që s'ka ngalu vetingun, dhe më thanë, s'ka justifikun lek. Po për amaj po në... Po ke... Po më thuj në jeren, më. Po s'më vje se si emra si njohën di... Si emra së të vjen, po okej. Okay. Po t'a di në Hajdar, në i emër në mendje? Boll me zonjë në Hajdari. Jere, e, vazhdo se e... Koka. I smet se e treta e vërteta se. E didi. Okej, okay, tani po e ndryshoj, po kalohi... Ndryshoj temë se me këtë zë... E, ashtu po si. Ha, të me... Ma nëzirë pak se ka ba shumë buj bifteku i Nusretit, mora. Ta shikur nga televizorit pak të. Ky ishte bifteku i Nusretit. Po ta shini me kujdes. Bifteku i Nusretit. Mua më duket pak sa më i trash se asfalti i borshit. Ma nëzirë pak asfaltin e borshit. Lutem regjia. Regjia, ha pra, ta shti vëll. Kjo është asfalti i borshit, që ka rënë gjysma rrugës, që është si me qenë të gel makinët qepse është gritë. Kërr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 
i borshit dhe Ismet. Më thuaj. Ti kraso dy bifteqe dhe biftekun e borshit me biftekun e Nisretit. Mos kraso rrugën me biftekun. Ku ta gjej biftekun e borshit, më? Jeni të rreziti? Po, mase ka dje në... Po e këte periud pandemije... Kjetë kripe kështu. Kjetë edhe kripe kështu? E. Qëkojnë bërë? Po jo, më jo, jo, në gjo. Ti një qarë nga Tolloni, prandaj. Se? Jeni qarë nga Tolloni. Jemi qarë nga Tolloni, po mirë kemi bërë që jemi qarë nga Tolloni. Ta shtim, problemi është që... Mos kanë shku për biftek ca lekt asfaltit, se më duk i hol asfalti. Po edhe që të kje që ka nëse shkuan për biftek, jesmen. Asfalti au be. Tani po... fatkejsis natyrore, zotit dalin për para, se... Zotit jam punë dhe zotit, to. More, fatkejsia natyrore... Me... Fali sekund. Aja rruga është maldë, se do ishte mbush mire, do ishte bërë si shduhet me shtresat e dura. Kam ide që s'kishte pse përfundon të ashtu. Jere dhe ti kolaj të gjykoshe. Pa është majtë mali dhe, ku bëhet atje? Me qëtë se ishim të Nusreti, ka marrë vesh një ekip televiziv. Ka shku dhe ka gjiru në Dubai të restoranti Nusretit. Dhe ka marrë informacione të cilat nuk janë shfaqur medjat e tjera. Si kur të tentojmë të pysim regjina, e kanë materialin, se duke se në ka si ilegal që të transmetojmë, si thu, do të shohesh? Regjia të akord o jetë e të akord. Do të shikoni. Ta shikojme, ta shikojme. Ja, ta shikojme, ta shikojme, ta shikojme. Si urdo, si urdo, si urdo. Nise Kristi. Zonja dhe zotrim, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur edhe për sot. Jemi zhvendosur pikërisht në Dubai për të parë dhe për të dëgjuar të pathënat e darkës famshme që komentua shumë në Shqipëri. Jemi në restorant Nusret së bashku me guzhinierin dhe përkthyesin e tij për të marrë vesh më tepër rreth darkës së delegacionit shqiptar në Dubai. Përshëndetje.
Selam aleikum. Jemi shumë të nderuar që keni ardhur këtu dhe është kënaqësi e madhe që t'ju përshëndesim edhe ne të gjithë dhe si jeni si popull atje në Shqipëri, këtu në Dubai ju si, që, si të deleguar që keni ardhur dhe gazetar. Faleminderit. Mund na thoni se si shkoi Darka me delegacionin shqiptar? Selam dhe bërgoj bele ahna utlak pabitkja e sakle ato Albania në Lëboal. A, bele habena, ele, bele, homman, mashallah. Mashallah. Gjithë shka ka shkuar mjaft mirë për mashallah, jemi të knaqur, mashallah e kuptoni besoj. Edhe al-bahal, la ahmana bismillah, bene ahmana halmini. Por ama thot kemi patur një problem shumë të madh në fillim, na ndodhi një ngatresë jashtëzakonshme, u çuditëm, na gjeti pa përgatitur, ishte me të vërtetë një situatë e vështirë fillimi. Një restorant kaq të madh gjetë pa përgatitur, çfarë ju kërkuan? E restorant kërkuar me gjelhes klubi. La ma ehmana bana habina. Jo, la habina. La mana albanaz, la ma sine plants. Ishte e çuditshme, jo, restoranti kishte gjithan rregull thot, por kërkesa ishte e çuditshme se na kërkuan diçka që nuk e shërbejmë, na kërkuan plants, plants gjithë. La mana se la mana ha men e kukurec, la kemi kukurec. A përveç se plëncë, kur i thomë që s'ka plëncë, ishte njëri që e quanin kështu, si i thoni unë Shqipëri, tigër, exakt, tigri, s'ka plëncë, da, kukurec, a ka kukure? Ela, hajnë me t'hajnë kukurec, la, habila. Këne s'mojnë bas kukurec, as plëncë, se kjo është një restorant kalibër, një restorant. Atëherë, cila ishte zgjidhja? Ju ofruat një menu alternative, besoj. Selebe, gjel habibi le menu aglas kilo me bish. La, ja besa. Ne hemë ndakën manë sheik. Ala. A jo thot, na si një mënyrë thot, mo erdhi direkt sheiku, ndërhyri direkt ai thot se ne jemi të detyruar të plotësojmë kërkesat e klientëve. El hamë nëse me lahamën. Elham. Ka rrah dollarë, të. Ela pasë man shëleg. Dhe qoj një nga stafi që të kërkonte në përfshatra, rrëse rrotu u shpepi në blej një shëleg, si thoni ju atje në Shqipëri? Qinj. Një shëleg, tha. Të gjithë edhe ka kërshku, kanë blej shëlegun. Ela, se bela me në më shëleg, ela, se bidaj. Me direkt të këta kanë sjellë shëlegu këtu dhe unë vetë të me durët e mija mas i kam marrë abdes i kam pre qafen shëlegu të vetë. E se bëllabene, Allahabene, hasbila. Edhe direkt, ashtu si që këna mësu nga tekniken, e kam prej këtu diri këtu dhe e kaq edhe e kam zjarë plancin për jashtë. Aba ale hasbila kan, Allahallah. Në momentin që e kam zjarë plancin për jashtë, a vitë e jere qelë bunera stërvin komplet. Po mirë, kjo është normale. Dhe pse kjo kërkesë e çuditshme? Ina mana kel fallahin la balla alahvine la balla alahha. Ajo ishte kërkes shumë e çuditshme, thotë edhe ne u çuditëm se s'ta lën ta lanin, po e morën gjithë dhe filluan ta alpinin. U kur alpin do të skandalizojmë na erdhi me vjell gjithë dhe thotë alahha. Gjithë na erdhi me vjell, erdhi sheiku që na sqaroi situatën dhe na tha se pse ata po alpinin plan. Dhe cila ishte arsyeja? El kuabe kisikulabe. El aman el habalaben sheik. Se me laha min albanat, e laha min alahajni në ha. Atje, e pas kanë thotë që unë nuk e di se unë kap vite që jetoj këtu. Atje në Shqipëri thotë e kanë tradit që e lpin, se janë mësuar të lpin me nderen prapanicën kryministrit. Dhe duan të njëjtën shije, edhe prandaj po lpinin plëncin me rallë të gjithë, dhe më thanë, për të njëjtën shije, për pasur njëjtën shije, dhe më thanë, si që kanë kërë lpin prapanicën kryministrit. Më pas? E lu gëbë kësi kële? E la hëmën e ahabë në nësë, la hëmën e ahabë, a la hëmën e asëmën e bëftë. Pas ta i thëtë për mbëlsirë, mas unë gopën kështu, kanë porosit bëftë kësë cili për tyre, për mbëlsirë. Ju falenderojmë për këto sëqarime që na dhatë. A la hëmën e hëna, selam alak. Edhe ne ju falenderojmë shumë juve, gjithë popullin shqiptar që na mirë pret, jemi të gëzuar që të kemi përsëri në mesin ton njerëz të së njëjtës shtresë që të vinë këtu tek ne, na pastrojnë plëncat e kaq.
Faleminderit edhe juve. Të dashur miq, këto ishin edhe të pathënat e darkës së famshme delegacionit shqiptar në restorant Nusret. Miropafshim. Sazan. Ale. Nuk është fare problem se çka kanë hëngër ata në Dubai. Problemi është sa do ta ham ne nga ajo darka e Nusretit, mos sa do ta ham ne nga Nusreti. Dëgjojis me. Por do. Ne si popull duhet jemi shumë të lumtur për atë darkë. Pse? Se do vini investime, do bëhet portje, do bën. Ua, gjitha ato gjëra, gjitha ato gjëra. Di, filloi shumë bar, edhe kontrata me çapashun që ishte lidhur. Thoshte që nuk do marrë pjesë për tendera, do jepet direkt, s'do ketë konkurrencë. E gjithka apo? Jere, po se vajten këta se ishin joshese. Joshen ate këta? Ha? U josh a i tani? U josh a i tani e do da e... Do da e ndërtoj portin. Ah, mure. Je. Yeah. Unë kam pas besu shumë të këta, mo. Po pse mos beso që isme? Mor kam pas besu shumë. Qikur kam në gjuhë, se ma shduk shumë i sinqert e ministri, sa është ministra i të shti? Të sinqert jemi gjithë në isme, nga i pa i dhe i fundi. Sjeni ju pa i shalci, po. Ha? Vetëm aja është i sinqert. E kam pas një gjumë i shprejt madhe, ma nëzirë pak e gjitha ta kujtoj edhe jerë. Lapidare ajo shpreja. Dhe mbi gjitha një premtim që mund të bëjmë që tani, nuk do vjedhim në mënyrë kaq flagrante sa që kanë bërë. Do vjedhim më bukur. Nuk do vjedhim. Ere i sve, sa ta vjedhim në mënyrë flagrante fare tani, bjen kejt. Edhe këta do vjedhim në ndryshë, do thane, do vjedhim në ndryshë, ma bukur. A i ka dalë gjalla i sve që... A je kurios ta dish ta mam ta shti, se si vjedhi dhe sa vjedhi. Mbrëm, pa mbrëm, pa është i emision. Jera ato e atë kazani dhe ismen, nuk vjedhim ne. Jo, është, ishte emision i një prej televizioneve që mbështet kryeministrin, televizion i madhë kombëtar. A shu po? Dhe aty ishte vetë ministrja denaj e ekonomisë. Dhe financave. Se ka dy ministria, ja, financat dhe ekonomin. Shumë mire, shumë mire, po duhe njerës të zote ismen, që ti mbajnë atë 2-3 ministri. Eksakt, dhe ki ishte për bol. Një ekonomist vërtet, nga pala tjetër, po që është përfaqësues i shoqatës hidrokarbureve, dhe i e spjegoj shumë qartë e shumë thjesht, si ka qenë ekonomia në qeverisjen e kaluar. Cop, cop. Cop, cop. Dhe si është bërë këta 7 vjetë, a i kështë marë 77 vjetë e kështë lanë pa përfshirë të vitin me pandeminë, se kjo vit me recensione, ke e parasysh? Si nata me ditën i smetë, si nata me ditën e. 77-22. Jere. Në 7 vite, rritja ekonomike matematikore që ka pasur. Në kohën e Partisë Demokratike, GDP-në, pra prodhimin e brendshëm bruto, ka qënë në shifra 3.5 deri në 3.7% mesatare. Në 7 vite. Kaq. Në 7 vitet e Partisë Socialiste, rritja ekonomike llogaritet në shifra 2.4 deri në 2.6. Pra jemi diku tek 1 pik mesatare flas. Pra jemi diku te pothuajse 30-40%. Pra taksa progresive pothuaj nuk ka patur efekt në ekonomi. Dhe e dyta, dhe e dyta, të lutem mos më prit. Zana prit ta mbaroj. Dhe ky krahasim që është i kafshëm bëhet në kushtet kur borxhi i vendit është dyfishuar. Pra ti merr borxh, rrit borxhin me dyfish, duke pretenduar që dhe rritja ekonomike do të jetë dyfish të shlyesh të borxh, ndërkohë ka ndodhur e kundërta. Rritja ekonomike në 7 vite ka qenë 25-30% më e lartë në kohën e Partisë Demokratike se sa në këtë 7 vjeçarin e fundit. Dhe borxhi ka qenë ta quajmë pothuajse dyfish më i vogël. Më ulet, po. Kësa i thoi në ishim mirë ku ishim keq? Jere i smet, ma se s'kemi patur rritje të ekonomia, po të borgje kemi patur rritje. Po si verë dhe gjitha këshu. Bëj, shiko, se shpesh dhe gjojmë këshu sofisma, teorina, ekonomistash që nuk i marim vesht. Po kjo i është të kejtë e thjesht. Dhe ju tha ministres përba. Si mu nuk bëri gjep, nuk dzori një fjallë me e kundështu. Po pse të fliste? Heshtja është vlesa një fjallë. U kam thënë që do më kërkoni, u kam thënë që do më gjani, e tani. Herë, herë, u ka thënë apo jo? U ka thënë apo jo, se nuk gjeni me, nuk gjeni. Po pra, ka fjallë për a qeveri tjetër që kaloj më, e? Jere mirë. E, edhe nga varri i telsoni, thot ku i kishit mërë që votut këta. Edhe a i, që fragu vetë.
edhe i qoftë largu vetë, dhe gojën e vetë, ju kam thënë. Po si more, 20% ma poshtë rritja ekonomike dhe borxhi arrit dy fish. Ismet, urna. Ti është rritur mirëqenia dhe jetesa, u mua s'kam nevojt me thot njeri se e kam provuar vetë. Si? Në atë kohë isha pa fund, tani jam me benca, me foli strada, me shofer personal, me të tëra. Ashtë vërtet, ashtë vërtet. Në fakt, ne duhet ligjojmë ato mediat që dëgjon ti, që ta shojmë Shqiprin të lutëzuar, e? Ato duhet dëgjoni. Duhet dëgjojmë ato mediat... Se mediat e tjera janë kazane, isme të kemi thena dhe. Dëgjoni këto e... Ajte dëgjojmë mediat jashtë kazane. Si, për shumë përbytjet, më përbytjet. He, he, që ka përbytjet. Si pasjojnë mediat pranë kryeministrit. Shumë mirë i pasjojnë, realitet i pasjojnë. Ja ta shofim një realitet nga mediat pranë kryeministrit. Si që shikoni, situata është totalisht normale. Mos i besoni mediat e kazanit, që shpifin dhe thonë se situata është rënd, njerëzit janë të përmbytur, ka sipërfaqe tokën në ujë, nuk është e vërtet. Qeveria i ka marrë të gjitha masat, pushteti lokal i është gjetur gjithmonë gati qytetarëve për çfarë lloj halli që kanë patur. Vetë kryeministri ka qenë në qarkun e Lezhës, jemi këtu në Torovic, siç e shikoni, që Torovica shuhet për përmbytjet, dhe situata është totalisht normale, kupton? Është gjithçka, mos i besoni fake news-eve. Mos i besoni medjave të Kazanit. Njerëzit janë të lumtur, të qeshur, gëzojnë. Këtu madje duke qenë fshat ujë nuk ka fare. Absolutisht as edhe një pikë uji. Edhe nëse ka pasur ujë është larguar, siç e tha kryeministri. Uji këtu nuk rrin. Edhe nëse bie, se bie në shira që s'kan rënë asnjëherë, ikën ujë, nuk ka ujë. Nuk ka. Gjithçka është krejt normal. Okej, tash të marrim ca plane që ti kemi nga këto nga të marrësh baktitë, merr gjërat bukura kështu, merr shiko, merr pamje nga dritat në shtëpi, drita, ka në dritë ndezur që shohim që ka korrent, nuk ka ikë energji. Se mos tash puton atë në plan me ujë. Jo, mos, jo, okay. Mos dalin. Shiko se merr derrat që kullosin rrugë, merr që ka. Ja qeni është i qetë. Qeni është i qetë fare, nuk e shqetëson asgjë. Megjithëse temperatura është minus 2, qeni duket i lumtur. Okej. Okay. A kupton? Mirë, ati kemë bëjmë ca gjirime ande, ma thamë. Bëjmë ca gjirime tjera që... Ose gjirim lushnje, me gjithë edhe ati janë përmbytur. Janë përmbytur ati, për në që janë i vend pak shumë. Si këtu më të gjemë rrugës, si gjemë rrugës. Gjemë rrugës. E, për kam thene, kam thene, s'ka faje i, s'ka faje, ka pumbo, s'ka profesioniste. Që a këta montaj gjire, s'din të presi një gje, s'din montoj një gje. Se kishin preta mama ty ku duhet, kishin lanë edhe planet me uje, e? Haqë më gjede, haqë se ministres ja fala që nuk foli, po edhe këta e? Se gjena, shumë paft, shumë jo profesionalisht i tregu. Nese, rast sporadik qyti Ismet. I kishin regjistru se këtë pamje, e? Rast sporadik qyti. Quhet rast sporadik qyti. Më në një, i ka shtu, i ka daj pamjet me uj pa dashje. E di sa dit ka sot nga pushimi shirave? Ka, po pak dite, 3-4-5 dit ka. Po që ka ber fëtoti, Ismet. 3-4-5-6 dit. Po ka ber fëtoti. 5-6 dit, a i nalgjatsia ti, a i miku joti Surelit, kom shirove, doli dhe tha, uji për tërhiqet dhe është tërhequr. Nuk, vetëm në bot, tha, ka përmbytje. Dhe është e vërtet. Dhe ti i beson. Po që e si besoj, ori, me të tërhequr... Me të vërtete? Fere, me të vërtet i besoj. Pra të një gjemi, a i ka thonë se mu s'pa me dhmenja pa 6 ditve, që t'ka i kuj, kuj në ujn e pa, në gjire e sës. Pa ka i unë e djeshme, në zonën Shkodër-Lezhë, faktikisht sot duket që ka funksionuar gjithë sistemi i kanalizimeve, sepse uj është të regjur, se këtu është si puna e lavamanit, kur i fut super presion a i mbushet. Moment, puna është, në momentin që mbyll rubinetin, rri ashtu apo ikën? Dhe edhe kjo punë e rreshtjeve kështu është. Pra, si puna e lavamanit, kur bjen shi do mbushet ai. Pushoj shiu do iki ujë. Është vërtet ai smet. Po ka 6 ditë që ka pushuar shiu. Do të bllokuar lavamanin. Ato pa, urdhë? Do të bllokuar lavamanin. A do të bllokuar lavamanin pra? Këtë po se kremi. Po, ai lavamani bllokuar me gjithë. Po kremi ministre ka fajin për të. Jo e kanë fajin pasusat e lavamanit. E bra. Hidraulikët. E bra. Po le ta thras në shtëpi hidraulikun që ta zhbllokoi. Ha. Lavamanin. Po mirë, ka ministri, ha? Ta thrasje. Ta thrasi pra. Po se... uj, që uj është rrehur këtë smaj do ta mend edhe mua. Kush ta? Po pamje të i pe veti. Ore. Nuk ishte ato pamje, nuk janë në bot, janë në Balldre. Janë në Balldre të Lezhës. Ku? Fix.
Fix në balë të drerit, në balë drerit njërës. Jere mirë, po, që nuk ishte sa ditë në parë, nuk ishte, ishte tre gjuruj. Po ishte sot, po, e? Po e pra, po nuk, kishte rënë niveli, gjithsesi. A, exakt, ka rënë niveli, se të e krasume si ka kenë. Jere. Kishte rënë, kishte shku deri në, si i thoni ju këtu. Te gjuinde. Jo, ma lartë. Si deri? Këti pak ma lartë. Fustaneli, themi. E poshtë fustanelës, që ka? Vinë në vrek. A ty të bene vrek, e diku atje dhe më fanë. Vrek. Atje kishtë shku uji. Ta shojmë situatën e vërtet, si ka qenë situata katastrofike që gjetëm sot në Baldre, në familjarë që s'kishin ujtë pishëm, ushqim për baktit, dhe nuk i kishtë shkuar asnjë loj ndihme as nga pushteti qëndror dhe as nga pushteti lokal. Se është e vërtet. Se është vërtet? Se është vërtet. Po ti e qërmezor, shive ti hapë sytë, shive pamjet veti, shalla po të hapë sytë. Vamos a mirar que está así, como un bote, porque vamos para allá, ¿verdad? ¿Sí, con quién? Për zotën të të jo të ahoj, dhe të nga të rahu i të burtem të ndonë, skor kush, kërkush? Jo, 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 përse ka nga të dhe me kmenatit ke pas nevoj? Nuk kam pas nevoj me mbron e qizme, dhe njajo, jena po më ditë me mbore, kam bojnë në smurbe, lasat prej da zeri, prej mu qka fjallë. Po, si hini e dirë një, me qizme? Zotën me të qizme të në hi ujtë pa shakrën që në kishë të në hi ujtë prejnë të në akru të në kapën zemën të në rafën një ka. Po se ka kërë edhe ftoftë fort bram? Po. Sa fillë është? Dë në drejtu mërë ka pas ujtë, për të ashtë atë ujtë, e se të gjenë ja ujtë, këna pas në apri ujtë, të barko që të në rafën shpërëm. Au. Sa shtetë të mërë? Nga shpërvinë për vota. Po ta pa ju vinë ta është i për vota. Po, po, e ta shpërvinë ta që në për vota. Ne e vjen i prapë. Po, po. E vindjes. Ishte problem. U nuk e dija thuj ka shku Rudina, Rudina Hajdari, thuj do t'i ketë shku. Po edhe mund t'i ketë shkuar, se në njëtë të pomë. Po ajo sa s'ka kërkush, gjënash, Rudina, se një shteti, po është Rudina. Se ka njohre i zvetë, ka vajtë, po se ka njohre. Si? Se ka njore. Mundet, mundet. Pa e sa skarë dhe smita, ka nërë vetëm e në djerë televizor, nese. Ne për fatë patëm një duar ka uj, të uj të lajtiza, e falenderojmë, dhe adhuruam asaj familjë që s'kishin uj të pishëm. Se imaginojnë një shpi e tjilë e përmbytur... Ta që është gënjeshtër ti, Ismet. Cila është gënjeshtër? Vetëm atje që kishe uj sa të doje. Të pishëm, surel sho! Po mire, tani uje, tani do t'i bejmë nazë dhe ujnë. Po shtu i pismo. Paskaj se kulohet dhe filtrohet, zjet edhe pijet apo, për qëtë. Apo e lajnë ujën e të thujë dhe e pinë. Tama, me lajnë me sapon. I kusin t'larë me sapon ujët. Edhe bet. Bet i zme. Dhrum pak ujë, atë që kishim, nuk do doja të nëzirim fare, po vetëm të tregoni situatën. Ta shini se deri ku ishte ujë në borë që kishim vua dhe urë. Pak. Dhe pas kësaj, unë e falenderova ujë dhe i thiza, falenderoja dhe Vodafone TV. Do shkëputemi, pasi qini këto pamje, fusim edhe pak publicitet dhe kthehemi me ca pamje tjera realitet i gjallë i filmuar andej. Problema është se kanë tëna rezervat ushqimore që i ka përmyt ujë. Baktive, besoj, e? Po, për zotën, edhe dhe pulla më kanë qësë, edhe dhe finjë. Edhe një shtjerë që kanë posë, një ka të jetë për natin në zikar. Po s'kohar kërkush prej bashkisë, ma ka e falë qizë në gjata? Po shë e këtë kërkush.